Zbjeni lideri i këti shteti për arsimin, me ndoj që për me dimi tim do ishte shumë më mirë që ju të paktën, shkoni atje dhe të thoni, ok, do të nëmi të mërru, do të nëmi të mërru. Ju dovi që të jem atë në mes, edhe të dërbëjmë, edhe pse ndosha një krua 53 vjeqe në një të shtyre dhe një sharje në që shumë. Do ndje e keqe, në tonë të ndonë, kam bajzën më të malë, se ju po shaka kjo. Ju s'keni asë një arsye që të besoni ministra në kërë e thoshë. Keni gjithë drejtën e Zotit, tjeni kritikë dhe tjeni të dyshuës. A i tulemi, edhe të shofi. Sa është, qëfar dorë në studiusit për Koston Reale? Sa paguhet, sa paguhet buxhet, sa janë mundësit e Shqipërisë. Pra, do investojmë të rrugët që të kemi zhvillim, dhe kemi rritje ekonomike, dhe duke pasur rritje ekonomike, të kemi më shumë buxhet, kemi për Ministrinë e Arsimit, apo do e fillojmë, do të lëmë rrugët, do të lëmë gjithë të gjërat e tjera, do të fillojmë, hajde ta bëjmë të bisedë. Ftesa ime është shumë e sinqertë, dhe të lutem fare mos e parashikon, kërkoj ndjes, nëse edhe ndonjë emocion i imi ju e nënkuptoni ndryshe, por absolutisht jam shumë e qartë dhe shumë e dëshiruar që ne ta fillojmë bisedën. Ju deri në fund dyshues. Po hajde të ftojmë njerëzit e dijes, njerëzit që dinë se si bëhen këto llogari, të thonë si qëndron e vërteta. Edhe studentët i promoj, ju jeni qytetarë përgjeshëm, jeni pasuria më e mirë që ka kjo vend. Kosta reale, si pas logaritjeve që janë bërë, për të formuar një student në Universitetin e Tiranës, është 84.420 lekë.